Patjovë dhe Big Music Show. Normalisht, si çdo javë tjetër dhe këtë javë kemi garën e madhe për çmimin e madh prej 5000 eurove. Dy javët e para në transmetim kanë qenë ekipi që ka fituar dy gara radhazi, është ekipi Na. Po sonte këta do të garojnë ndryshe për herave të kaluara me një ekip tjetër që është përbërë prej 3 personave që ju i nene, ose shumë shpet kini mu njëftu me ta. Efto ekipin në anën time të djadë dhe shumë se kushin ata. Mirë mama. Pashtë e njësi. Të shëndetë e në janë. Kalone. Që kemi, që shemi, që bat, që vytë. Ku t'kemë re, lërë janë. Jo, ku t'kemë ty janës. Mirë, unë jam aktualisht në të hukë. Të sho? Edhe aktualisht në nëzi, së nash pak po marrë frimë. Enisi, besoj që njën e ketë pej Super Sfidës, po ka kalu një kohë gjatë që nuk e kena po në televizion, po tash për i kthejet me një emision tjetër që i takon veç këti. Kemi pati qka pej Gladiadorit, apo ma spjegon qka është koncepti emisionit tri që po në këthën në kohë të Romagë. Ma mirë me thonë me ju këthy në kohë të lirëve. Se interesant për shkakun se unë nuk jam shumë edhe në shkollë kështu me historisë, më kanë shumë çeku ndoshta atë lëndë, më shumë më kanë matematikës e thash, prej që filluam me përgatit gladiatorin, e poshta më kështu kush kemi qenë para arsit tonë Ilirian, para territori, çfarë ata kishin kanë gladiator para romakëve, para grekëve. Kozha ka pas. Kryesisht është game show. Okej. Okay. Inspirimin e ku marr më thon drejtë më shumë prej filmave, domethënë filmav epik që më kanë për para, garat e tyne, po, Troja, Benuri, Gladiatori, edhe ju mundu mi pru një verzion që na mundu me garu. Dhonë, që kjo kënë ideja, epizodin e pare kemi gjiru, në mëndë se s'pedi kur transmitohet këmë emision bëvaki edhe fillen më transmitu, ka dalë këgja interesant, shumë mirë, edhe në përgjësi gara e mësafirve më ka pëlqy, që po mundem ju përshtat që aty në vlloja, që aty në vgara. Që të përdu me të vedi diçka se në prama, vrejt një pjesë ku prehet bostan, brehet lakën, edhe të apnjë ma përshtyt pjesë që mund me kone rëzekshme. Që pa, mund është me jaspegu njerëzë që nuk është rëzekshme. E kemi pas edhe problemin ashtë edhe të mësafirve të parë, kur kemi fitu, e ja fëmi që një farë prezentimi që a këna me bo, edhe me që a këna me bo këtë. Këna me luftu për një me. Shpatat për një me, thash po, për një me këni me garu, për një me beteja me shpata, i qysh që me bota, me po me dek dikosh. E pas vetën që me bota, u shtërani hajtën e. Jo, nuk është rëzikshme. Nuk është rëzikshme. Gara tjera shien që nuk është rëzikshme, kryesisht e me shpata është rëzikshme, i kemi dy lloj shpata. Këto që janë me prejën shpata original, me veshje kostume, me shpata janë për një me original. Ajo gara që bëhet tamam kështu. Njëri me tjetrin është nuk është, po, nuk janë original. Janë plastike që shpërdoren edhe në film. Se unë për vetë as më herët se kum ditë film çfarë shpata shpërdoren, tash e kum marr vesh. Edhe në filma ishin përdorur të njëjta shpata, po, të njëjta sistem. Nuk është rrezikshëm. Jo, s'është rrezikshëm. Unë më ardh gjithë, po më ne i ftoj më sa herë. Edhe publik, një asi, një ashtu mund kush do më ardh, kush është interesuar për më pak gladiatorin prej afër, mund të jem pjesë e emisionit për mes publikut. Besoj që do të gjime e marrëveshje me na i televizion, orari mirë, kushtet e mira na nevojiten, kryesisht jem të dash me bo një shu general për këtë shqiptarin, do me thonë edhe për Shqipnin, edhe për Kosovën, edhe për Maqedonin, me konë si një shu për gjitha. Dhe jem të mundu këtë kategoritë. Po, jem të mundu pak me promovu me të tregu drejtën, ta që me inspiru Ilirin. Kulturën tonë. Para arsë tonë. Postërt. Okej, po këthem pak të Omeri, i cili është majriu në këpë tëne, e njëkosisht është edhe majriu si pjesë të televizionëve me një show të vete. Omera, po më dregojmë paka shumë qëka është ajo gora që ta shtiki me bo. Gora e jem është, e kam një emision që uëtë Planet Kids, ato e morën pjesë mi të 5-7 vjetë, është emision Garus, ko loja interesante, është edhe ambjente shumë interesant se ko kofsh, shpend, insekte, shumë sene tjera. Mare, ti s'ko këra se shku këke. I mirë këke ti me folë, kështë dhe lapallapallapallap. Se të shë. Bravo. Apo më t'allon e sanë, mështë vje gjëratë e më datër. Për aktualisht, për televizionet shqiptare, unë am t'allon dorën se për moderim... Falim deret, Denis. Falim deret. Shama.
shkolla tjetër. E ti bujnë që la, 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 la. Kush për nga këshirë, po pësoj që tjetin me një me kanë. Po shpresoj. Ja, për një me, seriosisht. Faleminderit për gëzaj, bravo. E tash këtu emisionin është anë shumicën e rosteve, nuk këshin mujtë mu organizu dhe me shfaqë të rastëmëtimës të shkom pjesë të tëne edhe Alzani, i cili është një pej organizatorve, kryesisht emisioneve që kanë të bëjnë me moshat e mesme. Dhe me thëmë, prej Omerit në është ta deri të Champion Quiz-e. E di që është tepër e fështirë, e di që është tepër problem, po që është pohetës? Mirë, po kena pak probleme me iftu në zonësat, se tash koha e pandemisë, virusi, edhe kësha shfridzu rostin për mi thirë gjithë në zënësit për i kejtë Kosovës, me apliku në foshën e Facebookut atë kohë edhe numrat e telefonit edhe me kush dënë me orë. Me qenë pjesë e garave të Champion Quiz-it. Pra, të pëthonë kush dënë që shë vetën që është i arsyshëm për marë pjesë në garë mediatike, në këtë rast në Champion Quiz, mune me apliku për mes faqës e Facebookut zyrtare Champion Quiz, aty i keni edhe numrat kontaktus për çdo detaj tjetër që ju intereson për me përfaqësuar shkollën e juaj në një garë mediatike. Kam shtuar. Kaç e kemi? Përveç sonë atash, më lejoni mua me thirr edhe ekipën tjetër e cila është sonte vjen si fitues për dy javët kaluame edhe do të garoj përball ekipit të produksionit, ja lejon emrin. Mim Roma dhe mirë se erdh. Ona se do të ketë. Si gjithë gazmor këta, si gjithë busqeshën. Se një e një mirë, e nësë që shirë, a e mirë. Për këtë sezon, e ke fillon shumë mirë e këta. Për shta si kena deshteshat pe fillimit sezonës. Me të njëjtë atë vina. Aman, nëse këthejhëm prapë sezon 3, me shtetesha në ardhë. Këto po si jo bu ikonike. Po ishin fituse. Do me dhonë djetë. Janë lojtë që janë caktume dhe garus tonë du të garojnë për mes tëne. E ti marim pik të meritume që në shtatë buon fitus këta ose këta. Këta mund mirëzu këta, këta mund në vazhdo dhe një epizod tjetër ku garojnë për qëmijën e madhë prej 5.000 eurove. Juve se i dini regullat edhe dini formatin e emisionit, edhe juve ju ka para më ti mu njëftu me këtë varpune, kështu që nuk kam nevojme asë figur regullat asë kush gjove. Kush është, hajtë? Të fitu gjithë. Kush është? Për? Florian. E para dhe? Halili. Okej, e të gjona kongën e parë, e cila është pjesë e kategorisë Music Play, edhe shumë se cilt këngëtarë ose këngëtarë ose çka do që janë pjesë e kësaj kategorie dhe cili për ekipe vë është pak më shpejt. Hit bro kur shumë. Hajde! Nora e strefi. Me kon? Ty Benedi. Prit. Sa është duet? Sa është duet është? Para prakisht të regova që është duet. 5 minut, ti menoj duetet e Norës. Nora është super hit, paralelesht, që kjo kong ka garu në atë kohë me një kong tjetër. Jo, duet. O, ka dalë bre. Po jep informacione, vesh po dhu për publikon. Te dhom për gjizjen tani. Amo po, Norën e thamë. Le, mama. A, na i pas fikse. Prit. Ani dhe, okej, është Nora i strefi, shumë i redite se janë njohë të zonin. Me kon. Tash mund vyni përgjigjet definitive. Me majko, thuj. Jo, me Nora që është gjena. Nora i strefi futuring? Dua Lipa. Po shfulli. Saviani. Ha. Gjena.
Nora Estrefi dhe Gena me Lema Ama 5 pikë të para shumë për ekipin e na. Qështë dhe të fedimi? Në të bërë, të në të shumë. Gena. Oshë ka garu me penisë të Ne mama, dhe kemi punën a për dita, a e këta është pesë fillimin që kemi ose. E, publiku në t'ikoj, s'kom që ka i bëjo në. Gena, Nora, 5 pikt e para shkojmë për ekipin na. Ta që kemi kongën e dytë e cila është një kong... E, s'po dojnë formata, s'po dojnë. Gjës, ta është mund është me këta. Dojnë ta sështë. Është një pej reperave ma të famë shumë të momentet. Kur që tjetër s'po folje. E të gjona dhe shumë se kush është. Shumë këllë. Dein Prinzip von allem für ihr. Donne. Apache. Apache Pro the best pick the power for production. Ciao Tobon. Tobon Germany, nu ka. Asa të ta jon. Chicago, ku më vjen? Nu ka hes më famës. Apache Pro dhe 5 pikë të para për... 5, hajde. E ta që kena një tjetër, një kam tjetër që besoj e dini dhe këningu këgja shumë kësoj vere. Ashe. O, zot, më qipë, arabisht. Pa e gjithë do arabisht që zona më mordi ja o ditër se ljo. Hajde. Ti krej ti ki pa jenë. Konzo. Durata dora me azet. Gresja në regjina e të dishtë. Nuk di, o do nësë këmë komend për të 5 pikë në mëna 5. Faje! Që kemi... Dhe të pasë pike dhe u kry... Po abit nga pimshej ujt. Që shtu kur bërë e di që se di. Osh konga e 4 në Music Play. Edhe 4 pashtë, që? Diona Funo. Që të vërën që zëmëratë Dionës. Diona Funo, po dhe pasë pike. Shkojnë për produksionin, më mërë me nësë të të të. Jo, a. Që në rojnë? Jo, e koni në dësë që shumë me me. Ok? A jo, a? Kush është? Asha, da. Favoritja jo, dhe. Gjush jo, mërë. E mërë për di. Këntare. Qëntare. Ta din ku jem. Ta din ku jem. Kenta. Diona. Kenta. Diona. Ti? S'kam nëj një. Jo, këntare, shë s'kolli dhe shamë. Reper. Nësë këmë preferit. Zotë që për që e unë u lorë e përë. Ska faj. Ska faj. Krejti këmë paketi një, e diqyrë në duke. Ti? Kërë jo. Në tregu drejtë se ku vetë puni sa nga i muzikë. E pa të atë një mësafer në reper. Rëllë e më një keqë, po diqyrë në duke në keqët njëtë zonë. Muzikë a vashtë në shumë një dalë. Ti ngujtë, jo atë njëtë. Me shtyrë atë pak ndryshë. Okej, është kënga e fundit në kategorinë Music Play edhe është... Shqip. Indesht. Indesht. E jo, aman, aman, smuve. Kusha? Lumi bi? Dhe e zeko halobo. Dafina. Dhe dhe ledri. Ledri. Dafina, Lumi, Ledri. 5 pik për buhonin e këtë. Dhe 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 Makakputë, halja makarë janë gëmë për para. Shveç makputën, makputën se halja ma zimë ka vara me konë. Okej, këthejmë në kategorinë e dytë, cila është kategoria Music Slow edhe gjithashtu dhe në këtë kategorion 5 këngë tjera. E të gjona këngën e parë, të kësoj kategorie edhe... Shqip koka. Edhe shumë. Janë që së ratën. Do me thonë, kjo qik, kjo qik në shmendë. Dhe mos menon që muna me të harru dhe shpek. Stop, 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 stop,
Shumë në kongën. Zhëtëm, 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 majki me getin. Majki me getin, ma lohi edhe në rrëtë. Zhëtëm, zhëtëm, majtë të do. Amoj në rrëtë, amoj në të majtë. Me të pinda e shni. Në jamo, zhëtëm, ma. Shka shumë të kriesa, ka pike. Mirë! Jo, garantë se këto apo është bërë para të minjë zhukë në regji. I kam su ka. E kemi kongën e dytë edhe... Së në gjengë. Gresa gjenë. Së bashkë qëpë dhe me thonë. Së në qëpë, së të dirë, nësë më duke nga. Së në qëpë, së të dirë, nësë më duke nga. Di, kusha, kumqyri si me mleka para. Dhe kusha kënë shtobre. Dhe shpa, kusha. Lili edhe pak kongë. Ja, ja, e prekir, moment ishë e prek s'ka. Dhe me ngu kongën. E po jo, kër e prek, o kryo. Apo mleni, apo mleni, vishë s'ka kanë. Kusha thot shtoblo. Ose është tajna be ju. Melinda. Melinda, Melinda! Melinda, bro! Melinda, bro! Melinda, bro! Melinda, bro! Melinda, bro! E kemi kongën e... Timur 5.000 euro... Une... O, Timur, vallohi! Timur, vallohi! Qështë dush për nga? Shkun! E, se sezonën e kalimës jem bitu për asë një emision 5.000 euro. Po më dohët që shë këna njës pejtë pohorës dhe mi marrë epizodën e 5 të pohora 5.000 euro. E vërtet, të ljo. Që një bojë tatë? Edhe para unë, në epizodin e kotër me bo me upi, jalo me fajnë teshaf. Qaj në rumë teshaf? Ka në ndru, ka në mame tjetar. Në ndrujme, veç to e ndrujme. Veç gresë në ndrujme. Veç drejtë, thonë. Hop, tjetër. Ja. Hop. Jo, pe kofore. Veç ka në regji kështë për ndrujme, atje dhe i këshirë kështë. Ja, së ndru në regji. Ja, së ndru në regji. Ja, në ndru në regji, në ndru në shveshtore. E kemi kongën tjetër, e cila është konga e tretë kategorisë slow edhe gresa e dedë. Ti me dita, po, kush? Bertana Berkan. Pret, pret, beshkroj, beshkroj, pret, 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 Ashtë njështë Bertania Berkos. Bertana Slani, pra. Gresh, a ke menu në herë më bukën këtare, mëte? O, se kam zoni, veshën e kam... Veshën, me sot qinin, qërë. Me sot qinin e ko për këngëtore. Gara, zakonisht kur penin kong, po këtë jetë kështu. Se me shmi shtoni. Okej, Bertana Slani, edhe fajti, benova që ka vedit... Benova para prakirë që ka vetit gresa për të sa jere. Edhe në ngujim që kom tinza. Unë sënoj super. Tinza të ingujim që të kom? Unë e dita, po Bertan edhe Bertan kur se kom ditë cilë është. Kur kështu nuk e ditë. Bertan Asoni është i hol i zi. Berkani është bjën me do pjok pak të naljë. Të më dhe që të kanë dalu. Si brushet e mpirna. Si njët janë. Si njët, për sa. Si njët janë. E kena kongën e 4 të kategorisë slow edhe... 4-ta? E 4-ta. 4-ta i qëllu dhe mërë dhe ishtash? Berjana, po t'gjitohet? Una? I përme si gresa kemi posë. Si dilke që ato një aktore. O, zotë, si dilke qëtu? Qëtu, të me thonë atje kotë? E gjoj, jemi një. E gjej, ke kongë. Kërë Kolege jotja, Shëngylli. A, Shëngylli. Shëngylli. Gjoj. Epike. Edhe gresa, veç përbërë. Veç vishit. Konga katës. Konga katës.
Shqip. Shakira. Po po, Shakira është, e morëm vesh. Po pikt hala si kanë marrë, me kënë është. Se kënë nga është duet, lja tërtura. Pe dhe dhe bambino. Shakira featuring. E pse i rëdhem qofë e këzi. Pse? Si më t'ka gjithë. Ja, ja, vesh ka thonë Shakira, tash është me dikon Shakira, kjo është duet. Kur të më ne gjonë? Umër e gjithë. Është duet? Kur, heq. Se këna bështë të? Në jam pritë se për i me është me altë zëzokin këshë. Jo, nuk është zëzokin këshë. Me pitë bullë ndojështë. Kush për... A, për vendasë një? Po, po, vendim goshtë. Latër tura është Shakira featuring Alejandro Sanchez dhe 5 pikë shumë për produksionën. E pitë e zëzokin. Këj formë biljojë. E, ta Shakira një kongë që nësë s'kini vujt, mati është kuha me vujt. Gresa e para. Ajde, Gres, shtu ju fajter për mas. Mati s'kën vujt. Vujt. Që, që, që? Ishte hera e parë që më tracove. Kushe? O, kjo do t'jetë. O, kushe? Hera fundi për mërë e të më kujtove. Që t'jitë, kushka këto ove. Si shte hera parë që më lëndove. Si shte hera parë. Pret. Jo më të parë që më. Po kjo do t'jetë hera fundit. Gari me ta poze. Jo, pra, 5 pishko për të produksionin. Se shte hera poze. Si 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 pra. Dhe mega hit i soj i viteve 2000. Po ja ditëm vjemrin. Gjendin e gabi. E po... Ganimetja të dhe këntare, Shqipja të dhe këntare. Nuk është ganimeta bozja, ta? Ja, sot gani, është Shqipa bozja. Dëmë nuk e bozi për shto fjallën. Që kjo është Shqipa bozja? A bozja, bozi që të jitë. 5 pik i morën pjallë, e me kazu drejt, i morën. 5 pik që i morën këta i morën fatë, me kazu drejt, se e diti e kejta si po... Emni një ahushe. Qëtu është, po qëtu është këtë sekreti lojës? Hani, hani. Êshtë kategoria 3 dhe është kategoria karikatura. Karikaturisti, karikaton, karikaturën, karakteristiti. Se u lidha pak, po... Së po i noti me. Zë mu te, po ja. Zbjit ma mërë. Po. E shumë personajnë me parë, i cili është... Shqipa, shumë. Shqipa bazë. Po dhe kur njët nuk e kësha ditë. Kongre ke ditë. U asë nuk e kumë ditë, asë kur njët se pas nani. E shumë karikaturën e parë, cilja është pjesë e... Shumë dogë. Së kategorie sot edhe e shumë si cili për ekipeve po dinë me të qëllu si cili këngëtar apo këngëtar është. Tjetëri! E fejkë. Era. Era i strefi. Ska, që është dush, ka dalë shpejt për ditë. Era i strefi, Ljoz, bravo. Era i strefi, pra, është... Jetë tri, pa shumë. Në shpejt të shkim bërë. Era, më sarrujmë që është e para këngëtare që kam ri globalisht njëhet prej Kosovës me kangë shqep. Së mujna me ahu. Nuk mujna me ahu. Unë këmë jetu në Gjermani, edhe është nashë, dim që gjina në nashë në tomë, në kërka e që po. Edhe, po shimë kërë këmë shku kështët masë hanej, tani. Kërë ndëgjëjshë hanë për radio, qendra trektore, qëtë kongë, diqyshë. A të bëjë këzë e pramanë. Shqiptarë, devin e dhe vesh, nuk mujna me thonë lirëshëm, që është kuha shqiptarëve që kja. Gjdo sa. Gjithë dhe kom. A, po, jo! Gjithë dhe kom. Gjithë dhe kom vishnë nga nëmë. Ja, ja, skrejmë, i lirë mu jo. I lirë të më zbëkëthejmë edhe e me vrupë. Era i strefi. E ta që kemi këtë personajin e dytë. Edhe... Këtë personaj këtë. Gopi, këtë. Edhe... Këtë, u zgjithë ta, që ta që zgjithë. Ur. Êshtë... Ko që e një u thonë? Êshtë gjysh bje më shëngja, merke Rupi që kërë. Ja, ka dalë.
Kush e preke qëto? Qa, ta, ta. Jo, kush është? Robi Williams. Robi Williams. E kam arru vetë kjo e din? Ja, se kam arru. Robi Williams, pro edhe 5 pik. Kujt për ekipin të produksionit. Kujt kujti një klik. Ja, dhe e këmë ngu shumë kërka qenë grupin të ikve. Gole, bona, se e di që ti që i këty në sëndër. Të ikve i tamë Stuttgart. E di që i si ti nësë. Kështë është i dollë, nuk është i... Kështë është i dollë. Kështë edhe që okej. Asi që zdi. Pro, Robi Williams ishte personazhi i dytë i karikaturave. Këta është kemi dikon tjetër, edhe një tjetër... Që atë kohën e këtyni kërë më konë, më pas të pytë që shumë e konë konë që si gare, jo për emet këngëtorve. Po, në ashtë akësha mujtë në ditë edhe albumi, konga... Sa është i gatë, sa peshën, si një ndonë në gatë preshë, sa plomba i ka, ku i ka, e së gjana. Që shtu është kur ti është paka shumë fans? E shtash. E tash e kemë dikën tjetër që nuk e dija më në shmenjo. E shohim edhe të këshirim se kush. Po marrë s'poj që ashtu. Kush? Mi kush? Po së përën kja. Po halja pa e prek ti e prekën ata? A mo qyre. Po a mo e. Ti u marrë shumë e ata e prekën. Dhe është? Na është Migos. Se kështu ashtu e kështu. Migos. Po, po shumë e vërtet. Migos. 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 Edhe ta si të marrë në ekipi i... Na. Ekipi i na. E vërtet? Po në e muzika në e tha. Ma vërë, ma vërë. Po shënja bre, kolash dos ma, që dhime e ka të rëmëve. Ma vërë, ne vërë. I don't try nobody, grit the trigger, nobody. Call up the gang and they come and get jank. Call me your brother, keep you with your shanks. Bad and bruised, bad. Cooking up there with a goose. My niggas is savage. We got thudders and hundred rounds too. My bitch is bad and bruised, bad. Cooking up there with a goose. My niggas is savage, ruthless. We got thudders and hundred rounds too. I kemi edhe dy personazhe. Personazh goshi. Jo, dy personazh goshi nga gashimnishta. Nga rimenisht. E shohim se kush është. Ti e krej, ti ke vojë. Oh. Ah. Oh. Ata shqipi se vonë vëjtë. Hajde. Whitney Houston. Whitney. Dita. Whitney Houston. Kush është? Whitney Houston. Që të verzioni originalit e shumë e ma është e saktë. Ekipër me mlujt në ditë 70, anë për t'ilë bërë. Me një disco ball! Whitney Houston, legenda e muzikës botnore, cila më nuk është pjesë e jona. Këndru jetë. Në Lipjan ka këtu do i vërë. Po, ka kënu kafe në kësë të beqa. Një hojë. E kemi përso... Këngëtor, e dhe 30 gjithë, unë në është me morë pak një shamëll. Alla problem është. I gjithë. Po mene një super këngëtore e ka prish jetën me drogë. Me dërëqë. Do me dërëqë. Go një mirë. A i të një. Apo një ngrëqë. Apo një, se ju një gjeneratë e re. Te din ku jemë. Miro. Personazhi fundit në rubrikën ose kategorinë e karikaturave. Ha! Jo këta që. Jo këta që. Repera të rispe një valo. Kush është? Migos. Ja, ja, kema është. Migos. Kema jërët. Uau, që rëpër. Kush është? Sa vre fejtë zëllohë. Orën shumë mirë pas kemë. Thank you, brav. Jo, të shumë të shumë një morë menë. A në ka dalë si ta është blenë menë, që të sovo? Ka dalë, do ujë. O, shtë anë që nga bo një gongë shumë që më vëllë. Në, në, në. Në, pa kuj? Apo me thonë a për juve? Apo me thonë me thonë për juve? Ja, ja, s'bën. Ja, ja, prejtë. Ja, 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 ja. Ja, ja. Dojnë pikët. Nuk bën. Zdo në pikët. Shka në me dita. Po, anë në shlajë hupë në leo japim 5. E pas kam të lejlisht. O, sa që shkët pak fillimin, vështë ta kësha thonë, po më rejhen ata. Një hëndë, me ta dhonë. Po që ata dhe vështë pak. Nga me neu! Ata të kalzojnë a muja s'moj. Nësë ata ma lihojnë në tepi. Shkurin e para? Jo, jo shkurin e para, jo vështë një hëndë kështu në përgjësi. Vështë një hëndë, jo shkurin e para.
Një format shkurt. Omeri po thotë jo dhe pik. Ai bëu më shpak. Jo, jo, mos u gat. Mos u gat. Mos u gat, jo, mos u gat. Mos u gat. O çaja. E shumë muzikal zamashëm. Ashtu nuk bën. Ka bën ana. Ja, ja, po dhe. Hajde. 10. 9. Ja tregu edhe 6. O, hajde vllavi jam. 5. 4. 3. 2. Përgjigja për momentin dorë është pik 29. Ku të nderuar. Pik shkojnë te stadionin Cernave. Me numra kod diçka 3. Jo, jo. Larian, gabim me kë. U kry. S'është. Jo, s'është 69 te kash në një bobë si tash. Ej, është shumë probleme gjithë këto. Hajde, nuk ka problem o vllaç ko, po emrin s'u bën me. Un sekond. Mirë. Keçi. 5 pik shkojnë për të, çit në fotografinë plot. A ti të ndesha me të avu një hendë, të të kukon, të më në repere. Gjentimi lill pompi lill. Qa të deshta, posë të mleun. 5 pik shkojnë për ekipin e produksionet. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Ai dërmë çka bën vakti se ne të ngjitë të kohë, po ne dikush të ndërmë. Po çfarë është të vyn? Dyr. Ne fërma se zëra pse jetës nuk i dihet. Vash, ka të bëjë me kategorinë e karikaturave. Nëse regjia më ndihmon kishim shumë më parë rezultatin sot çndron ekipi i produksionit edhe ekipi i na. Ne po më kanë të fituar merr Gage Jacques që si Ronaldo. 5 pik. Gat. Ani është kategoria fundit. Është kategoria fundit. Është kategoria e filmave. Edhe. Kategoria e filmave. Është kategoria fundit e cila vendos se cili prej ekipeve do të vazhdojë edhe një javë garën. E të gjëna kolonën zanore të parë dhe shojmë se për këmë bëhet fjallë. Një për ekipeve edhe është James Horner. Do më thonë asë informat. Mirë, në regull. Shkojnë ma... A kona një matë shtirë. Po, ka, një matë shtirë. Okej. Qtash është? Qtash është ajo ma e shtirë? Hajde. Jo, jo, rrenë. Po të rekoj e vetër oj aktore. O, petira. Ha. Si? Si dhe me si janë? Mun me roa dhe... Me dhe bojë. Pra qa së dihet. Breshër. O, petira. Së është të kujtu amë. Ha? Së është të më kujtu amë, në kështë është të kujtu amë. A për shënë që ka dhe ma pështirë, me në të të të? Këshu në halonë e një ma pështirë, qëtash? Jo, shkën ma pëtë. Pështirë, a? Ja, qëtash shkën ma pëtë. A për denim? O, bre. 5 pik tjera... Shkojnë papa. Kush është zë? Asioni prej ekipeve nuk pedin. Sa të regova, sa të asë to? Ja, ja të regova, tash kjo është Pearl Harbor. Pearl Harbor. Të regu drejton. Asune se pas na dit. Së bashk, anës le me pol. Biggie. Asune se pas na dit, mu do kje tjetër kush. Biggie, tu ka gaj, mutër, tu ka gaj. E,
Që tash është një pen tjetër. Kada e shpare. Që tash e kena një tjetër pen. Qaj lat me fi. Mirë kesh. Jo, është film hollywoodian. Na i sharo kana. Hajde. Hajde. O, s'ko as një ovë që e këmë po këtë qëtë. Kosh? Pretty Woman. Pretty Woman! Ti kjera kur për kipin e produksionit. Këthëmë realitet. E kemi një... O, zëtë. E, qëtash nuk bën asë një informat me dhunë se besoj që i din shumë shpejtë sa përkon është... Kush përkon bëhet fjallë. E të gjurë në kolonën zanore edhe të shumë se për cilin... Për çka për bëhet fjallë. Ata! Tom and Jerry. Tom and Jerry, bro! Disney has a good turn of fortune. Disney, show me faith. Tom and Jerry, have a good show me faith. She blew my mind with ideas. I'm the highest in the room. Se di e dini po për një me si ka Nio që ka dru jetë regjisori që ka kriju Tom and Jerry. Do me thonë, për një me nuk i ka Nio që ka dru jetë regjisori i tëna korave që ka po Tom and Jerry. Krysh për shtaj ku në këshirë. Hena! Ishola, e kemi filmin e fundit edhe... Ku veç pas fikë dhe kore. Vilmi. Ashtë filmi i fundet. Vilmi. Në këtë kategori. Filme. Që thonë shumica. Filum. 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 Ashtë filmi i fundet. Dhe që du të me lëshu. Dhe që du të me ngu. Ku që më vjeni noti? Hajde. Shë fajtë? Hajde. Ese kam shtip bani. As me dina. O, dikëm. As me dina. Aj, shala, se dina. Lollë, kjo e vjet jetë. O, jo, se kitë film që dikit muzikë është palidhe me jaushën. Hope, hope, krejt. Po më rejnë dikë. Po më rejnë dikë. Po më rejnë dikë. Se është shumë i gjatë. Shumë i gjatë? Ja, s'ka shansë të vrikë. Vesh të kisha dirë me kërë dhe me thonë dhe ta kësha shpërlatë e ekstet. Êshtë kënë nga film? Êshtë film, po kënë nga u bu, kërëna zanurë u bu shumë e famshë, si përshamë së në indian me My Heart Will Go On e Titanicut, edhe kjo kënë u bu shumë e famshë, që ashtë të poshtë film. E hupi, kërë kërë. Hu, ha. Gjosht, 5. E nesë me bu mos me ditë e. Po e di. Po e di. Po e di. Këtë filmën të qenë. A pejep një një përgjigje fundit. Nuk e dina. Nuk e dina. Nuk e dina. Nuk e dina pikë të erdhën të enatë, me thonë. Kush, pret ka dalë. Nuk e dina. Top Gun është filmi. Konga e mënin. Konga është kjo. A e di, me shërra se shpumë mirë ka. Filmi është Top Gun. Mirë është shumë e vërtet. Rahmet Shpirt. Tom Cruise është. Dhe Kongën. Jo, që thash është, ta mora shambull, thash si My Heart Will Go On, e së një indian.
Po kush e kërën kohë? Jollës, filme. Na di që kanë më namurë. Oke, jo, Boras gjemë vëqë. Rok, se pak majrët të qaj filme. Boras, Top Gun, Take My Breath Away. Take My Breath Away. Shta Rok Seti kjena? Take My Breath Away. Take My Breath Away. Shmur pikë. Jo se di kush është realisht grupe. Qu, qu, gëza. 5 pik i mur ekipi i produksionit të kategorisë së Jon Boras, dy ekipet normalisht që shkojnë edhe një këngë tjetër ose një film tjetër ose një kolon zanore tjetër, edhe shohim se ajo e vendos fitusin. Ja, ja, në çit kategori, ja. Çit kategori? Ja, s'ka lidhje. Po s'ka lidhje që kjo është kategoria, Leo. Po s'ka lidhje, hajde vazhdo. Atë tash Genën edhe të kallëzoj që është kënga Genës se ka shkruar çito çito. Le, le, le. Po kategoria filmave, normalisht regjia do të ndihmojë me gjithë një këngë tjetër, një film tjetër, cilën e vendosë fitusin me 5 pik tjera. Që të gjithë? Shkojme një tjetër film. O, zët! O, zët! A e një mërë normal? Hajde! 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 Ka dole ve boba. Hajde, kejte! O, hajt! O, e di se filmi që është aji me shpota për masë, o doj, që pja rre emrin. Pret, pret. Jo, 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 e hupi. Pret, se hupi, sabër. A je për guda? O, o, me bu, me hup. Që kanë bëndë tonë, dhe? O, vishë të thonë. O, nuk bërë, vishë po kapë, ka dole ti, më shumë për përqenë. Dhe që ajesh, që ajesh që e do thonë ti, me? Dhe pilaj. O, vishë pak, që filmi që ta shokonë edhe serioli fundit. Një film është. Mirë, serial. Ta me shpove, gladiatorë. Hajde, hajde. Ja, e, e, ma së të hyne. Dhe kem pjatë, po du me ndi që ka është. Ta serial, po serial, serial. Shpingoj, mëre? Kafeni ajun, kafeni ajun. Të me ziri. Shune, asni hjoll, asni hjoll. E, shune! Troja. O, së një moj, bre, hajte që vini me një dhe kejtë bënë. Hajte, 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 një shtu kejtë bënë. Jo, së në e dina. O, shuqër që e dinë, edhe në e di, po së më bjën me në e mi filme. Vesh pak! Karika është... Karika është asë me thera, me tripa. O, loj, tash. Me borë, me lëmpira. O, ka dalë, be, ka dalë, ka dalë. Më shumë me borë, një jo qërë. Sërë me lëmpira. Që të që po prasë me mbu. Ati se hupi kjo, një sa... Filmin për din, veç emrin të nabirë me. Vesh në sekund, ajnë vesh në sekund. Që një sekund të bo... Që në përri që knesi, po përën që pini maj. Po ki që me fitu bo, po në shkështë të vërtet. Francesh. Se di, se di, nuk e di, veç një sem e di. Mirë, unë e knashtë në si gjithë. Gjithë të knashtë në. Game of Thrones atë që po më dërëmë, është. Game of Thrones atë! Game of edhe është seriali... Sko serial më tjerë. Natën e mirë dhe mirë të takojmë i javën së ardhshme me ekipën fitus na e shohim se kush është kundërshtar i tyre. Deri atëherë, natën e mirë dhe mirë mbetshin.